zonja ministre, i nderuar shef i shtabit të përgjithshëm, të nderuar pjesëmarrës, miq dhe të ftuar, ju ftoj të mbajmë një minutë heshtje për nder të gjithë të rënve, tanë dhe të aleancës që kanë dhënë jetën në emër të lirisë dhe të paqes. Vetëm pak ditë pas shpalljes së pavarësisë dhe krijimit të shtetit modern shqiptar, erdhi 4 vjetori i vitit 1912, ku ata burra trima e patriot që shpallën pavarësinë e Shqipërisë i dhanë jetë edhe krijimit forcave të armatosura të shtetit shqiptar. Forcat armatosura shqiptare u themeluan në flakët e kryengritjeve të mëdha, ku vendosej fati i kombit ton si garanti kryesor për ruajtjen e tërësisë territoriale të trojeve shqiptare. Ishte ndoshta kjo zanafilla që gjatë gjithë historisë tyre, forcat armatosura u rritën, u konsoliduan dhe u zhvilluan si misionar të mbrojtjes së sovranitetit, duke mbartur kurdoherën vetvete vlerat më të mira të traditës kombëtare të popullit tonë. Forcat armatosura sot kujtojnë me respekt gjithë kontributet dhe sakrificat e bëra gjatë ekzistencës tyre. Ne kujtojmë ata që e drejtuan këtë forcë, duke filluar nga ministri i parë i luftës, Mehmet Pasha Dralla, e shefi i shtabit madhor, Alishe Pjeçkupi, si dhe gjithë të tjerët, të cilët përgjatë një shekulli, punuan me përkushtim për forcat tona të armatosura. Por me nderimin më të madh, ne kujtojmë ata që sakrifikuan edhe jetën, në kulmin e moshës, që nga fillimet e shtetit shqiptar, e deri tek dëshmori më i ri, kapiten Fefi Vogli. Sot duhet ju kujtoj të gjithëve se burrat dhe gratë në uniformën e forcave të armatosura shqiptare kalojnë 2 apo 3 dekada të jetës tyre duke ju përgjigjur çdo thirrje, në çdo kohë, vend e kushte moti. Ata kryejnë detyra nga më të vështira. Ju duhet herëherë të marrin vendime që mund t'i vendosin njerëzit që ata drejtojnë në kufit e rrezikut ekstrem. Ky është profesioni që kanë zgjedhur të bëjnë në jetë, t'i shërbejnë atë derut me vetmohim, pa u ankuar e kërkuar privilegje, dhe po t'u azoja ka darem, e bëjmë këtë punë në heshtje e të thjesht gjenë madhështi. Dhe pikrisht për këtë, ata meritojnë dhe kanë gjithë respektin e mirënjohje e popullit dhe qeverisë shqiptare. Duke përfunduar, do të dëshiroja që nga kjo fortore t'ju uroj edhe njëherë suksese e mbarësi i forcave tona të armatosura, ushtarakve dhe ish ushtarakve shqiptarë, përfaqësues të brezave të ndryshëm, të gjithë oficerve, nën oficerve, ushtarve, personelit civil, si dhe gjithë familjarëve tyre që i mbështesin pareshtu. Përfitoj nga ky rast të siguroj Ministrin e Mbrojtjes dhe gjithë zinxhirin e lartë komandimit se pjesëtarët e forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë do të përgatiten e stërvitën për të kryer me nder e përkushtim misionin e tyre kushtetus në mbrojtje të atdhellët, sigurisë e paqes, flamurit dhe vlerave të lirisë. Gëzuar në 101 vjetorin e krijimit të forcave të armatosura shqiptare, Zoti e bekoft Shqipërinë dhe forcat e saj të armatosura. Gëzuar edhe ne, faleminderit. Më lejoni të nis përshëndetjet me dy miqtë të nderuar sot që na janë bashkangjitur festës son, dy ish ministrat Gjoni dhe Hajdaraga, faleminderit për pjesëmarrjen. I nderuar Zoti shefi shtabit të përgjithshëm, të nderuar ushtarak, të nderuar punonjës Ministrisë Mbrojtjes, të dashur pjesëmarrës. Është një kënaqësi, sidomos për mua e veçantë, por njëkohësisht edhe një privilegj, që të drejtohem ju sot në cilësinë e Ministres Mbrojtjes me rastin e 101 vjetorit të krijimit të forcave tona të armatosura. Pas 28 nëntorit të vitit 1912, dita kur ky burr i mençur, Ismail Qemali, së bashku me patriotët e tjerë, themeluan shtetin e ri shqiptar, shpallën pavarësinë e Shqipërisë, jo më larg se në 4 dhjetor të po atij viti, ata shënuan një nga aktet më madhore në historinë e shtetit shqiptar, atë të krijimit të ushtrisë tonë kombëtare. Ne jemi të vetëdijshëm se çdo ditë që kalon dhe lartëson gjithmonë më tepër këtë akt patriotizmi, vendosmërie dhe mençurie
në kujtesën tonë kombëtare. Lartëson atë gjeneratën betarësh, të cilët në rrethana të tjera të vështira, ndërsa interesat dietike të kombit shqiptar ishin të kërcënuara, me besim të patundur dhe adetarizmin e tyre, krijuan shtetin e ri shqiptar, ngritën qeverinë e parë dhe ministrinë kombëtare të luftës, duke i dhënë kësaj kombit ton shtetin e tyre të lirë, qeverinë dhe ushtrinë e tij. Burra shteti si Ismail Qemali dhe Mehmet Pash dhe Ralla e shumë të tjerë, me vizionin dhe larkëpamësinë e tyre, përcaktuan mbrojtjen dhe sigurinë si një çështje me rëndësi jetike për shtetin e sapo formuar. Të vetëdijshëm për rëndësinë e krijimit të instrumentave mbrojtjes së shtetit, që në mbledhjen e parë të qeverisë, ata shpallën formimin e ushtrisë kombëtare shqiptare. Drejtuesit e këtij organizmi etik përballuan dy ndër sfidat themelore në qeverinë e parë shqiptare: organizimin dhe ngritjen e forcave të armatosura dhe njëherëz sigurimin dhe ruajtjen e rendit të qetësisë publike. Në një shekull me një histori të trazuar, ashtu si gjithë institucionet e shtetit shqiptar, edhe ushtria është përballur me sfidat që koha ofronte dhe ka ofruar. Në këtë ditë të veçantë, të gjithë shqiptarët bashkohen në falënderimin dhe mirënjohjen ndaj kontributit të gjithë atyre të cilët hodhën themelet dhe hapën rrugën e krijimit të ushtrisë moderne, që sakrifikuan gjithçka, madje edhe jetën e tyre, që shqiptarët sot jetojnë të lirë dhe të barabartë midis të barabartëve. 101 vite më pas, dita e forcave tona të armatosura përkujtohet në kushte të ndryshme. Mbrojtja dhe siguria e vendit, për herë të parë në histori, është e garantuar që nga prilli i vitit 2009, Shqipëria është antare e aleancës më të madhe politike ushtarake të kohëve moderne, NATO-s. Mbrojtja e vendit bazohet tek mbrojtja kolektive e aleancës. Shqipëria me politikat e saj larkëpamëse është ndruar në një faktor të rëndësishëm stabiliteti, paqe dhe sigurie, jo vetëm në rajon, por dhe më gjërë. Me plot merit, ajo, Shqipëria, pra vendi ynë, është një ndër vendet model për kontributet që jep për paqen dhe sigurinë. Të nderuar ushtarak, këto 23 vitet e fundit janë karakterizuar nga përpjekje dhe përkushtimi i vazhdueshëm, i orientuar drejt reformave, për të ndërtuar një forcë të armatosur të vogël në numër, por profesioniste dhe eficiente, e aftë për të përmbushur misionin e saj kushtetues, përpjekje të cilat u kurorzuan këtë vit me integrimin e plot të tyre në strukturat e aleancës. Ne kemi shënuar progres të dukshëm, sa i takon institucionalizimit të një force profesioniste, modernizimit të saj, planifikimit sipas standardeve të NATO-s, stërvitjen, përgatitjen e dokumentave kryesor strategjik dhe së fundmi punën e nisur me implementimin e objektivave të kapaciteteve. Në këtë përvjetor, ne vlerësojmë rolin dhe kontributin e pazëvendësueshëm dhe ju shprehim mirënjohjen tonë të thellë qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të gjithë aleatëve dhe partnerëve tanë që kontribuan dhe vazhdojnë të kontribuojnë në ristrukturimin dhe modernizimin e forcave tona të armatosura. Ato janë sot një nga asetet më të çmuara të vendit, me një kontribut të vazhdueshëm si në ruajtjen e sovranitetit dhe sigurisë në vend, ashtu dhe pjesë e operacioneve të drejtuara nga NATO në ruajtjen e paqes dhe të sigurisë në botë. Në këtë fillim shekullit të dytë të ekzistencës së tyre, forcat tona të armatosura shpalosin vetit më të mira të popullit shqiptar si besnikërinë, guximin dhe dashurinë për atëun. Në këtë ditë të shënuar, dëshiroj të përshëndes dhe të shpreh mirënjohjen time të veçantë për kontingjentin e forcave të armatosura të cilët kanë shërbyer dhe shërbejnë me përkushtim dhe dinjitet në operacionet e drejtuara nga NATO, ISAF në Afganistan dhe KFOR në Kosovë, si dhe në operacionet e drejtuara nga BE, Althea në Bosnjë-Hercegovinë. Duke i siguruar edhe njëherë se leadershipi politik dhe ushtarak i Ministrisë së Mbrojtjes, kjo qeveri do të bëj të gjitha përpjekjet që si asnjëherë më parë në politikën shqiptare ata të kenë në dispozicion gjithçka të nevojshme për të qenë në lartësinë e misionit të tyre fisnik, në lartësinë e shërbimit dhe të nderit që i bëjnë vendit. Sot ushtari, nën oficeri, oficeri shqiptar janë më të përgatitur, më të mirë trajnuar dhe arsimuar, më të mirë pajisur
me armatim modern. Jam e ndërgjeshme ndërkohë se ka ende shumë për të bërë. Forca tona të armatosura po zhvillohen më tej me vizion të qartë bazuar në koncepte bashkohore dhe profesioniste, në programe dhe planifikim afatgjat me synim transformimin e tyre të vazhdueshëm dhe të pandërprerë. Mbetem besim plot se të gjithë gratë dhe burrat me uniform, kudo ku ata shërbejnë, nuk do të rreshin asnjë çast përpjekjet për të arritur standardet më të larta për ta bërë forcën tonë të armatosur pjesë sa më dinjitoze të aleancës. Këto forca, mbështetur dhe në rekomandimet e Këshillit të Atlantikut Veriut gjatë samitit të Chicagos, janë të përkushtuara për forcimin dhe ruajtjen e transparencës, llogaridhënies dhe integritetit, si dhe eliminimin e riskut të korrupsionit në fushat e mbrojtjes, me qëllim kthimin e këtij institucioni në sa më efektiv. Ky angazhim i yni do të mundësoj kryerjen e një reforme të thellë në forcat e armatosura nga pikpamja doktrinore, konceptuale dhe strukturore, me qëllim rritjen e profesionalizmit dhe depolitizimin e saj. Kjo reform do të përfshi rishikimin dhe regulimin e legjislacionit dhe të procedurave, zhvillimin profesional të shtabeve për të promovuar praktikat më të mira. Po ashtu, edukimi dhe trajnimi do të jenë një faktor kyç për të mbështetur kapacitetet dhe për të transformuar këto forca dhe institucionet e tyre. Me gjithë vështirësitë financiare të trashëguara, qeveria e re ka një vullnet të palëkundur politik për të mbështetur këtë reformë të domosdoshme për forcat tona të armatosura, sepse vetëm në këtë mënyrë historia e tyre në vitet e ardhme do të jetë një histori suksesi, do të jetë historia e gjeneratës tjetër. Ky është nderimi më i madh që ne do t'i bëjmë të gjithë atyre që kanë kontribuar për t'i sjellë forcat tona të armatosura këtu ku janë sot. Edhe një herë, gëzuar krijimin e forcave të armatosura, gëzuar festën, ju falenderoj për pjesëmarrjen.